Në 85 vjetorin e lindjes, shkrimtari ynë i mirënjohur, gjeniu i letrave shqipe, Ismail Kadare, në një intervistë ekskluzive për News24, jep detaje dhe nga libri më i ri për të, me kujtime e nostalgji për jetën. Kadare në intervistën e tij rrëfen gjithashtu raportin me bashkëshorten Helena, që siç thot shkrimtari, ka patur një rol të pazëvendësueshëm në jetën e tij. Në 85 vjetorin e shkrimtarit të madh Ismail Kadare del nga shtypje dhe libri më i ri për të, Kohë për rrëfim, në logon e botimeve Onufri. Kadare vjen në një dialog me Alta Bardhylin kur i shihen kohë e ngjarje të moteve të ndryshme, duke sjellë në vëmendje momente të vështira e përjetime prej tyre. Disa detaje të librit i jep vetë shkrimtari për News24. Rrëfime të ndryshme nga jeta. Ska emër tjetër në Shqipëri, rrëfime është fjalë shumë e bukur. A ka qenë lehtë të bashkëpunosh me Aldën? Ishte shumë e lehtë. Ishte shumë komode. A ti gjenë kamerën e letërsisë apo kamerën e njerëzimit? Të dyja. Janë të pandara. Në basë edhe në stagjin për Moskën? Shumë larkë, shumë larkë, shpesh gjithë shekulli për para. Janë aty edhe vitet 90 i kja juaj? Në atë kuptim po. Të gjitha mund të qenë nostalgji, po të duash. Ju keni thënë së fundmi që do i riktheheni, që do shkruani prapë pas Pasternakut dhe bisedës së hershme që bëm bashkë edhe për Pasternakun, a do jetë e këtij zhanri apo do jetë letërsi? Nuk jam në gjendje të ta përcaktoj, është ende herët. Një film artistik franco-belg për të, bazuar në kujtimet e Helenës, në titullin Kohë pamjaftueshme, do të sjellin të rjetën e shkrimtarit në Shqipërinë komuniste dhe në terrin që diktonte Tirani, duke rrokur botë kuptimin brenda kufive dhe letërsinë që syen të kufit. A është diçka që e prisni, diçka që e donit, apo jeni tërësisht indiferent? Jo, nuk interesohem për këtë gjë. Nuk, domethënë, as këto, as i nxit, as i ndaloj gjëra të tilla. Dhe mendoj që kjo është qëndrimi më i mirë. A keni diçka në dorë tani? Kam të zakonshme shënime letrare kështu. Kadare rrëfen edhe emocionet e marra si rrallë herë në një takim me të rinj që lexojnë çka ngjall shpresë për një të ardhme, ku letërsia ka më shumë hapësirë dhe shoqëria më shumë mendje të lira. Një bisedë me të rinj ishte shumë emocionuese sepse tregon që brezi i ri jo vetëm lexon letërsi, por lexon letërsi të mirë. Çfarë morët nga kjo ditë? Po mora gëzimin e për të rrjet, për fat të mirë, që letërsinë e duan njerëzit, do ta duan gjithmonë. 85 vjetori i shkrimtarit të Gjeneralit, Pallatit të Ëndrave, Kronikës në Gur, Dimrit të Madh, koncertit në fund të Dimrit, pashallarëve të kuq, piramidës, nëntorit të një kryeqyteti, prillit të thyer, kështjellës e kush e solli Dorontinën, kukullës, mosmarrveshjes e bisedës në studio, fituesi Men Booker Prize a Princi Asturias, ka një përkushtim për gruan që ishte pranë tij në çdo kohë, Helenës, që duke ruajtur një raport të kujdesshëm mes dritës së hijes, diti të jetë gruaja e një shkrimtari të madh. Kjo datëlindje e juaja, ju gjenë me shumë vlerësime, me shumë çmimi për këthyrë në disa gjuhë, ju gjenë në Shqipëri. Ju gjenë me Elenën, që ka qenë gjithnjë një mbështetje madhe. Roli i saj në jetën tuaj? Po, ka roli pazëvendësueshëm nga asgjë tjetër. Po, atë e kam vështirë ta përfituar jetën time. Nëse kjo është deklarata më e bukur e dashurisë që keni dhënë? Po, besoj, ndoshta. Faleminderit shumë. Shkrimtari që i dha zë vendit në kohët e mbylljes së madhe ka shënuar epokën e tij, ndonse jetoi në një luftë të vazhdueshme mes nevojës për të shkruar dhe nevojës për të mbijetuar, mes lindjes që e ndalte e perëndimit që e grishte.